si dhe në vazot e mëdha, madje edhe në shtëpi. Rush i freskët ka pak kalori, pasi përbëhet me 80% ujë. Rushi përmban pak natrium dhe nuk përmban thartira yndyrore dhe kolesterol. Rreth 20% e rushit përbëhet nga sheqeri. Sheqerërat e rushit dallojnë nga të gjithë sheqernat e tjerë, për arsye sepse sheqeri rushit shumë shpejt deporton në enët e gjakut, ndaj edhe për këtë është mjaft efikas për lodhjet fizike dhe për ato psikike. Për shkak të koncentrimit të madh të përqindjes së hekurit, rushi stimulon ripërtëritjen e gjakut dhe shërben si ilaç natyror për mëlçinë, veshkat dhe sistemin gjigjestiv. Rushi stimulon funksionimin e veshkave dhe për shkak të rregullimit të nxjerrjes së lëngjeve nga trupi, ai ul tensionin e lartë të gjakut. Pirja e lëngut të rushit ju rekomandohet atyre të cilët vuajnë nga i thati barkut, nga gastriti, nga aromatizma, por gjithashtu edhe nga dëmtimi mëlçis dhe shpretkës. Rushi forcon muskulin e zemrës, ndihmon në kurimin e bronkitit dhe kolitjes, pastron gjakun dhe përmirson ngjyrën e lëkurës. Rushi that ndihmon në sëmundjet e organeve të frymëmarrjes, ndalon intensitetin e kolitjes, dhimbjen e veshkave, ato të kanalit urinimit dhe konsiderohet si mjet efikas në përmirësimin e memorjes. Vlen të theksojmë se këto përbërje shëruese të rushit nuk ndodhen në verë.